Zonja, se jemi premtuam në fund të pjesës së parë të bisedës sonë, sot se do të flasim edhe për historikun, se qytetari përveç këshërisë duhet ta di arsyet pse sot po paraqitemi me këtë akt shumë të rëndësishëm të financave tona, të këtij rrugtimi të Shqipërisë kemi quajtur në SEPA, po ndoshta është edhe një rrugtim paralel praktikisht edhe me gjithë integrimin e vendit në familjen e madhe europiane. Prandaj ju lutem le ta shikojmë së bashku hapat e këtij rrugtimi, disa momente që janë me të vërtetë domethënëse. Banka e Shqipërisë, që ta kuptojnë dhe qytetarët, është trumbullari i të gjithë procesit të aplikimit për në SEPA. Ju e thatë me të drejtë, edhe ne cilësuam, nuk është një procedurë, një diçka procedurale. Ka shumë bra për përgatitje. Dhe pikërisht për këto përgatitje do donim të flisnim me ju në të pjesë të dytë. E kemi, juve e keni nisur punën për antarësimin e vendit tonë në SEPA që në vitin 2021, pra 3 vite e gjysëm më përpara. Patjetër, ne në 2021 nuk bëm pjesë e projektit rajonal që përmendëm, por puna e vërtet dhe arritjet e shumë akteve ligjore dhe zhvillimeve infrastrukturore kishte filluar që në vitin 2018. Ne kemi pasur një strategji kombëtare për pagesat me vlerë të vogël që kemi folur gjithësisht në publik. Aty u krijuan bazat e zhvillimit që na bën të mundur që ne të ishim të shpejt dhe të aplikonim të parët. Pra, e para është transpozimi i direktivës PSD2 që themi, ne që u bën nëpërmjet kësaj strategjie dhe që është thelbi legjislativ i funksionimit teknik të shërbimeve të pagesa. Pa tjetër, një kontribut të rëndësishëm ka pasur dhe procesi integrimit. Pra, në strategjinë tonë nuk ishte çështje të parandalimit të pastrimit të parave, nuk ishte çështje të mbrojtjes dhënave personale, por fakti që Shqipëria ishte në një proces integrues dhe u hapën negociata dhe pati një proces screening, ne na ndihmoi jashtëzakonisht shumë që të ishim të përgatitur për këtë arritje. Dhe sigurisht që ne filluam punën intensive në 2021 duke identifikuar gepet dhe duke bërë ndërhyrje ligjore dhe regulative të nevojshme për të arritur antarësimin. Dhe në vijim, morëm dhe masa konkrete duke pasur konsulencën e Bankës Botërore për hartimin e aplikimit, që ishte një gjëre, ne nuk e dinim, as vetë EPC-ja nuk ishte një përvoj të ngjashme, pra ne po eksploronim. Por bashkëpunimi që kemi pasur me të gjithë institucionet ndërkombëtare, por dhe brenda vendit ka qenë i jashtëzakonshëm. Fal këtij bashkëpunimi u arrit ky aplikim. Ju përmendni vazhdimisht dhe shumë mirë bëni këtë strukturë që ju mat dhe ju vlerëson. Po jo vetëm juve si bankë qendrore, por tek e fundit të gjitha hapat, sepse ju veproni në emër tonë, në emër të gjithë shqiptarëve të Republikës së Shqipërisë. Pra, ky këshill që juve e përmendët, që ta theksojmë edhe për qytetarët, nuk është një këshill politik, është këshill bankash private, me ekspert të fushës, që nuk të falin për një detaj të vogël teknik, apo gabojnë. Pa tjetër që ata kanë krijuar këto rregulla dhe duan që tregu i tyre të funksionojë ashtu siç duhet. Pra neve kemi treguar që teknikisht jemi gati. Dhe ligjërisht. Që është shumë e rëndësishme. Dhe ligjërisht ne jemi gati për sa kohë që edhe Komisioni Evropian na ka dhënë një aprovim. Sigurisht që ne gjithmonë e më shumë po bëjmë zhvillime të mëtejshme. Çfarë po bën Banka e Shqipërisë aktualisht të mbështesë procesin antarësimit në SEPA? Sistemin ton të pagesave me vlerë të vogël po e bëjmë një replikim të sistemeve europiane të transaksioneve me vlerë të vogël. Pra ne do funksionojmë njësoj dhe brenda vendit ashtu siç funksionon në SEPA, që ti mësojmë bankat tona dhe ti përgatisin që të kenë të njëjtën standard teknik dhe regulativ me bashkimin e Europian. Si të thuash, një gjuhë universale për tregun e madh të transaksioneve në euro, që të se cili ta gjej vetën aty,
Të mos duket që një terminal, një vend, kletë ndryshe, ka procedurat ndryshme. Standardizimi është gjëja më e rëndësishme në tregun e pagesave. Pra, në qoftë se ne nuk kemi një standardizim, nuk do ketë ndërveprimi disë institucioneve dhe këtu do ketë fragmentim dhe do fillojnë këto kostët që thamë, kalon nga një reaktor të tjetri për të ndërvepruar me njëri tjetër. Pra, shumë e rëndësishme që ne në SEPA-t kemi standardizim dhe këtë po e fillojmë nga tregu jo në vëndës, duke i mësuar tregun me këto aspekte teknike. Vim në një moment tjetër për mendimin tim të rëndësishëm, zonja Semi, juve do në e shpjegonit amam, viti 2023, pra viti i më parshëm, do shta tetori, nuk e disi ko, po gjysma e dytë po, e këti viti plani i rritjes i bashkimit Europian për të gjash vëndet tona. Hapja e dritës jeshili. Aty u hap porta e vërtet për mundësin tonë që të futemi në sefën? Pa tjetër, ky event ka ndodhur një kohësisht në ministerialin që ne përmëndëm që u bënë në Shqipëri për Balkanin përëndimor. Pa, që në gjysmën e partë të vitit 2023? Pa, dhe lidhet pikërisht me këtë dritën jeshile. Pra, unë përmënda në fillim të bisedës tonë që SEPA është një treg që funksionon në bazë të regulove të EPC-së. Por Komisioni ka një rol shumë të rëndësishëm, thamë se është regulatori i këti tregu, është detyruar në një farë mënyre që të futet dhe si til ka një rëndësi të veçant në aprovimin final. Ky plan i ri propozuar nga Komisioni afirmoj pikërisht këtë gjë, që ju jeni të mirë pritura të bëni këtë aplikim dhe të jeni pjesë e SEPA-s duke pasur supportin tonë. Pra, asë një vënd tjetër më partë, edhe si kur të ke tentuar të bëj aplikimin në SEPA, nuk ka pasur një komunikim si ky që kemi pasur në gjithë kësaj periudhe me Komisionin Europian, për të qënë udhërëfyes në gjithë proces. U hapën gjitha portat, të quajmë këshu, në kuptimin portat e komunikimit, që e thatë me të drejtë për mëndët qeverin e bashkimit Europian, e 27 vëndëve antare, që është Komisionin Europian, dhe që ju e për mëndët dhe që në fillim, që ka të bëj, pra, janë dy struktura praktikisht, është një struktur profesionali që është këshili, që ju përmëndët, për është edhe një struktur politike, vendimarës politike, që është këj komision. Pra, me futjen në loj tashmë të komisionit dhe të rekomandimit të hapjes dritës jeshile, për ne besojë, por edhe për 5 vëndet e tja të gjashtë që sonë në Balkanin për ndërmër, u bëmë e letë, apo jo? Pa tjetër që bëmë e letë, po prapë kishte një garë me disë fëndeve. Pse kishte një garë? E para ishin zgjedhjet e bashkimit e Europian. Pra, mund të ndryshoj komisioni, mund të ndryshoj përqasja. Pra, ne po mundoheshim që të kapnin afatet e fundit pa ndryshime politike në bashkimit. Si brënda sfidës të qërë në shumë. Nga nga tjetër, ne prapë ishim në garë, pasi ky plan i rritjes, të vërë, qëllimisht në garë që ti të përshpejtosh procesin me qëllim që duke arritur sa më shpejt dhe në mënyrë efikase të gjithë objektivat që të ka vënë këtë plan, ti merë fonde që parashikohen në planin e rritjes Balkanit përëndimor. Pra, ne ishim në garë të vazhdushme dhe ne duhet të arrinim këtë gjithë dhe e arritën të abonin të parët, duke kryuar një precedent që edhe për objektivat e tjera mund të kemi një proces shumë të përshpejtuar dhe të jemi të parët që arrim për mbushjen e gjithë planit dhe sigurisht të cithim gjithë fondet e mundshme që mund. Gardë vazhdueshme të fort, por nuk ishit vetëm, paktën edhe brënda vëndit tonë dhe do i lutem regjis me grafikun e 4, kishit dhe partner të tjerë, jo vetëm jashtë jo përmëndët të ndimën e çmuar të specialistëve të Bankës Botërore, po ndërko kishit dhe partner vëndas, shumë të rëndësishëm, apo jo? Pa tjetër, dhe me thënë, nëse ne arritën të mbënim në ko dhe në mënyrë shumë eficiente, dorëzimi në datën 12 qershor është atributi gjithë këtyre institucionet dhe disa të tjerave që në base nuk... Edhe të tjera, e kemi thënë institucionet të tjera, po me sa duke të lista është shumë e gjatë. Dhe unë dua të theksoj... I lutën. Që në eksperiencën ti me 20 vjeqare në Bankën e Shqipërisë, unë nuk kam parë një bashkëpunim të tilë më përpare. Në dy dekada. Kaq efikas. Pra ne kemi shkëmbyer informacione dhe dokumentacione me volume shumë të mëdha brenda shumë pak ditësh. Dhe të gjithë institucionet ishin aq të gatshme që të na ofronin gjithë informacionin e nevojshëm në një kohë shumë të shpejtë dhe ashtu siç duhej, saqë u arrit brenda
disa javësh të kishim të gjithë. Të gatishmëri keni 2 dekada që nuk e keni parë, drejtësisht. Nuk e kemi parë, me thënë të drejtë. Edhe për qytetarët, le t'i shpjegojmë pikërisht, ju e thatë, por ndoshta edhe është mirë që ta kuptojnë. Ishte shumë voluminoze, e thashë me të drejtë. Dhe për qytetarët janë 140 faqe të aplikimit kryesor, që ka një gjuhë shumë teknike, kuptohet, sepse ai që të kontrollon dhe të shef është niveli më i lartë i teknikës bankare dhe njëkohësisht edhe i sigurimit, i sigurisë për qindra miliona qytetarë europian që përdorin këtë sistem dhe që nuk do donin të hynte dikush që nuk ka standardet e duhura të sigurisë apo jo. Dhe në Mosgaboj janë zonja Semi 800 faqe të tjera referencash teknike, aneksesh apo patjetër. Jo. Dhe kjo nuk është e gjithë. Ka akoma. Në procesin e konsultimit, ne na u desh të argumentonim pse kishim përmbushur ose pse nuk kishim përmbushur kriteret e caktuar. Dhe volumi i dokumentacionit që i është çuar Komisionit Evropian mund tjetë edhe njëherë 140 faqshim. Pra, bashkëpunimi dhe koordinimi e ka bërë të mundur gjithë këtë shkëmbimi informacioni. Pra, ne kemi shkuar deri tek QKB-ja për të marrë informacion. Një institucion që Banka e Shqipërisë nuk ka pasur ndonjëherë një bashkëpunim në fushën e legjislacionit të QKB-s. Kemi shkuar tek mbrojtja e dhënave personale, që prapë ne nuk kemi pasur një si ta them, bashkëpunim të natyrshëm. Nuk na e ka kërkuar kush, si thonë, nuk na është dashur. Po, deri në njësi të tilla si SASPAK, që na duhesh informacioni i gjithë fondeve të ardhura nga Bashkimi Evropian. Dhe të gjithë këto institucione kanë bashkëpunuar në një mënyrë shumë efikase dhe kanë bërë të mundur këtë aplikim. Përmend disa institucione të tjera, me sa duket lista është vërtet e gjatë. Është e gjatë, është e gjatë. Ndërkohë, le t'i kthehemi të tanishmes, aktuales, përmendëm 12 qershorin, ditët i kinë shpejt, shifra që qytetarët do të përfitojnë, pra 20 milion euro që juve e konfirmuat, që në vitin e parë, pse në gjykimin tuaj mendohet, parashikohet që për vitet e tjera, vitin e dytë të qëndrimit në SEPA, të aderimit, apo në vitin e tre, do të rritet gati me herë më shumë përfitimi. Edhe këtë e theksuat. Pra, përfitimit janë shumë më të gjera, se sa vetëm 20 milion euro kursime në vëllimin e transakcione për shkak të uljes së ndjeshme të tarifave. Kërë gjëja mund të ndimoj edhe me grafikun e 5. Unë e përmenda dhe pak më parë. Ne presim që transakcionet ndërkufitare të shtojnë për shumë arsye midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Aktualisht, duke marrë vetëm remitancat, në tregjet formale, kalojnë vetëm 10% e pagesave nga emigrantët në përmjet sistemin bankar. Pjesa, një 50% kalojnë në përmjet këtyre institucione financiare, jo bankat të tipit Western Union, shumë drejt, që janë cash in, cash out, dhe pjesa tjetër është cash. Pra ne mendojmë që ajo pjesë e remitancave, që nuk ishë përqasur kanaleve zyrtare dhe bazuar në studimet e bankës botërore është 1% e konsiderushme për arsye të kostove dhe të procedurave burokrate, ti kanalizoj të gjitha këto transakcione në përmjet bankave dhe institucioneve më të sofistikuara se këto cash in, cash out të pagesave. Kjo sigurisht do shtoj fluksin. Nga ana tjetër ne përmendëm që dhe tregtia do intensifikohet. Pra neve do kemi mundësi që të tregtojmë online dhe me Bashkimin Evropian dhe të blejmë në të njëjtën, qytetarët i Evropian të blejmë në të njëjtën mënyrë siç ne blejmë në tregtinë e tyre elektronike në sajte, që na vin pakot në shtëpi. Pra të bëhet një shkëmbim disi më i barabartë i tregtimit midis dy vendeve. Patjetër që edhe lëvizjet e qytetarëve që është turizmi, që turizmi në Shqipëri, por edhe e kundërta, ne kemi një turizëm shumë të lartë të qytetarëve shqiptarë me jashtë. Të gjitha këto veprimtari do ndihmojnë në shumë fishimin e pagesave ndërkufitare. Tërkohë, më lejoni në situash një lloj grafiku krahasues empirik, me të dhëna empirike që kemi përgatitur, ta shpjegojmë së bashku në ndihmë të qytetarit.
Me shumë sinceritet ju them që do më të në burimet, kam një mik që punon në një bank në Berlin dhe tërhoqa në mënyrë shumë empirike disa të dhëna. Pra, nuk që të aserojmë qytetarë, nuk është se janë të dhëna të konfirmuara në nivel të bankave të ndryshme të nivelit të dytë, pra të bankave tregtare. Por me gjitha të, do shtë në ndimon për të dhënë të kuptojmë se sa ndimohet qytetarë, ndimohet si për marësi me kostot më të ulta. Dhe deri në 500 euro, po të shkoje pra ky shoku që është në Berlin dhe që ka do shta familjen këtu dhe dëshëron në muaj t'i kaloj, le temi, 9-500 euro, 300, 400 euro. Ju me shumë të drejtë e thatë, zonja Semi, se vetëm 10% e të gjithë remitancave, pra e të gjithë të dërgesave të qytetarëve tanë që janë në vendet e ndryshme të bashkimit e Europian, vinë përmes kanaleve të sotme bankare. Pjesa më e madhe, e thatë me shumë të drejtë, janë ai 50% shmi gjysma e, për nuk është pakës, sepse në vit në logarisim të pakten rreth 900 apo 1 miliard euro që na vinë në këtë mënyrë. Dhe le temi 450 milion, 500 milion vinë përmes një agjensie që nuk është bankë, por që ka marë lenë shumë mirë për të bërë këtë transakcion. Dhe komisioni që mbanë është pak i kripur përsa i përket transakcionëve. I lutëm, si e shikoni juve? Shumë faleminderit që na dhatë një pamje vizive. Ideja është që pa tjetër që komisionit do t'ulem. Parimi për gjithë shëmi sepës është që komisionit do t'aplikohen në nivel dërku fitar duhet jenë të njëta me ato që aplikohen brënda vëndit në euro. Dhe ne aktualisht për shuma 500 euro aplikohen të cilat janë iniciuar elektronikisht, kemi komisionit dhe më t'ulta, mund t'jenë dhe 3 euro. Por që ne do ndërhym në vazhden e zhvillimeve që kemi në kuadër të promovim të pagesave elektronik dhe me të reduktim të mëtejshëm të këture transakcioneve. Pra pa tjetër që do ketë një reduktim nga komisionet aktuale ndërkufitare dhe kjo do jetë shumë e ndjeshme. Nuk do doja të dilja me nivele konkrete. E drejt, ju kërkojnë ndjes edhe juve dhe qytetarve, jemi në disa nivele empirike të që me të dëgjuar. Ka dhe një gjë, do me thënë, nga shtetin në shtetë këto shifrat të ndryshojnë. Ndryshojnë, sigurisht. Shu që mos kujtojnë qytetarët që në qofse e bënë me Gjermaninë, me këto komisione... Dhe me njerë do tjetë kaqë. Duhet tjetë a bënë dhe me cekin. E kemi bërë vetëm krasimin për të parë qytetari perceptimin se sa me herë do të ullë në momentin kur do kemi aderimin në se... Po që komisionin do jenë shumë të ullëta dhe për këtë qëllim neve jemi duke punuar edhe në përmjet përmirësimeve të sistemeve tona dhe kuadrit regulativ që komisionet e euros përnda vëndit të reduktohen me qëllim që të reflektohet edhe në këto shifrat që ju po prezentoni. Këtu dhe ti përafrojmë sa më shumë komisionet që aplikon SEPA. Juve e përmëndët, dhe ndoshta edhe kjo pyetje nuk është relevante për momentin se si do të përfaktojnë nga aderimi në SEPA e migrantët dhe praktikisht që farë juve përmëndët dhe një tani është për praktikisht përfitimi tyre i menjëhershëm. Ndërko... Me gjitha të ka disa fushë që emigrantët mund të përfitojnë që në base ne nuk e kemi diskutuar. Pra, nuk janë vetëm të ardhurat që i tërgojnë drejt për drejt familjeve të tyre. SEPA i mundëson emigrantëve edhe atyre që mund të kemë bërë një investim në Shqipër, pa japi një shtëpi me qera. Transferimi i fondëve mund të bëtë shumë shpejt. Pensionistët, ne vëmre që ka disa pensionistë që vinë njëherë, dyherë në vitë, edhe marrin të gjitha të fondët që kanë ledhë në mëverë. Shumë në mëtet, e të reqin 5 muaj, 6 muaj, nga të edhe një vitë pensionistë. Tani, duke pasur logarin bazike që nuk ka kosto fare për pensionistët, dhe duke pasur plera minimalit dhe transferimit, ata mund të kenë shdo muaj pensionin e tyre. Praktikisht me zero tarif. I lutëm të gjithë pensionistëve që në ndishtni, sepse kjo është shumë e rëndësishme. Pra, po të hapni, sepse kemi vënë në rej që edhe pse banka qëndrore, që e pati sinism ligjore, dhe shumë mirë, dhe pasaj dhe qeveria, do më thënë që edhe përmes parlamentit e realizoj, kemi shumë pak nga pensionistët, sepse ndoshtë edhe nuk i besojnë, se sa përfitimet do të kenë... Si janë familiarizuar edhe me produktet. E edhe kur të aderojmi pra në SEPA, do kemi pikërisht këtë mundësin që pensionistit të tërheqi, nuk ka nevoj të vi fizikisht njerë në 6 muaj apo njerë në vi. Për të eliminuar kostot e mdhaja që ka pasur më përpa. Por me kostot zero, sepse e ka të tilë logarin, po të hapi
llogarinë bazike, pra që ja lejon ligji, ja mundson ligji me nismën e bankës qendrore dhe pastaj si thua me miratimin në kuvend, pensionisti do të shërbehet pa tarifë praktikisht. Do ta marrë pensionin pa harxhuar edhe atë le të themi 2000 lekë të vjetër që sot e argjon, ja jep postierit kur ja dorëzon në shtëpi. Pikërisht, domethënë ofrimi llogarisë është me zero komision. Transaksioni pastaj është me komisionet që do ketë SEPA, po që do le tham që për transferta kaq të vogla shkon 3 euro dhe nuk është një vlerë shumë e madhe. E menaxhon vet individi se si do ta bëj këtë transaksion. Nga ana tjetër mund krijohet edhe një potencial tjetër, pra komisionet shumë të ulta të pagesa mund të thithin investimin e diasporës në bonot e thesarit, në obligacionet e shtetit shqiptar. Pra, duke mundësuar komisione shumë të ulta, lëvizja e fondeve do jetë shumë e lehtë dhe do mund të ketë një impakt më të gjërë se ajo që thamë në drejt për drejt nga remitanca. Një rast konkret, për shembull, ka një nga, le të themi, emigrantët tanë në Itali, edhe mund të dëshiroj të investoj në vëndin ton në një aktivitet që i beson vllajt të ti, motrës e merat, 10.000 euro. Po t'i bëj tani, pasepan, në kanalet bankare, nuk po themi vetëm që transferta e 10.000 eurove mund të dojë dhe shumë më tepër kohë, se sa 24 orë. Po përmes sepas nuk do të paguaj më, se më paguan tani 300 dhe në 500 euro tarifë. Dhe interesat e marrë që do i marrin pas njave, nuk do paguaj e shumë sa do paguan të që mund ishi njësoj një vlerë shumë e lartë në varësit e shumës që investon, tja merë të banka, të më thënë, bëhet shumë e kolajshme, gjithë ndërve primi i emigrantve, pra ka një shpi me qëratë, qëraja mund ju kaloj shumë lehtësisht në llogarinë e tyre ku e kanë në vendin ku jetojnë, të bëjnë pagesat e dritave në Shqipëri nëpërmjet një online banking dhe kjo komision do janë shumë të ulta, pra çdo që lehtësohet. Pra nuk ka nevojë, po, më falni, nuk ka nevojë sepse imagjinojmë tani vërtet kanë shtëpitë e tyre dhe të afrojmë u kanë thënë jepeni me qira sepse ndërkohë janë emigrant në Itali, në Greqi, në Britaninë e Madhe që përmendëm me drejt apo edhe në Gjermani dhe i thon shiko ti prit, mblidh 6 muaj, apo mblidh e gjithë vitin, kur të vi unë me pushime për ti marrë. Do, mund t'ju duen ato para, po për shkak të këtyre tarifave drejti ku të larta, të kripura që janë sot, nuk i përdorin. Pikërisht. Ndërko, jemi në minutat e fundit të bisedit dhe sot, zonja Semi, pse është i rëndësishëm antarësimi në SEPA dhe në ndimon në formalizimin e ekonomisë, në gjykimin tuaj? Është shumë i rëndësishëm pasi ashtu siç ne përmendëm për atë pjesë të veprimtarisë ndërkufitare që evitonte kanalin zyrtar për arsye të kostove dhe të burokracisë, kjo eliminon. Pra, duke u formalizuar të ardhurat në ekonominë shqiptare, detyrojnë dhe tregun vendas në një farë mënyre që të funksionojnë në një bazë më formale. Ne kemi vënë nga turizmi, pra, për shkak të kërkesës së turizmit një shtim të jashtëzakonshëm të POS-së dhe përdorimit të pagesave me kartë. Pra, kjo ardhje e formalizuar imponon dhe tregun vendas të formalizohet. Nga ana tjetër, duke krijuar sisteme shumë efikase të pagesave, duke ulur ndjeshëm komision, ne lëm hapësira që dhe autoritetet fiskale nesër pas nesër të ndërhyjnë duke imponuar formalizimin e pagesave në përmjet mjeteve elektronike. Pra, ne kemi parë një histori suksesi në Greqi, që u rritën transakcionet me karta dhe elektronike në mënyrë të jashtëzakonshme gjatë periudës së capital control. Pse ndodhe kjo? Se kishte një kufizim fiskal për të lëvizur cash. Do të thotë që nuk është vetëm nevoja e ndërhyrjes me efikasitet nga ana e zhvillimit të tregut, por ka nevojë edhe për masat të tjera për formalizimin e ekonomisë dhe ne po krijojmë këto parakushte që kjo të ndodhë. Koha kalon shumë shpejt, zonja Semi, por më lejoni të bëj edhe dy pyetjet e fundit që kam në skalet. Pse SEPA na ndihmon edhe në rritjen e përfshirjes financiare dhe në edukimin financiar të popullsisë, të qytetarëve tanë? Kur kemi filluar bashkëpunimin me Bankën Botërore, një nga studimet e para që kemi bërë ka qenë tregu i remitancave. Pra në literaturën ndërkombëtare dhe praktikën ndërkombëtare duket sikur remitancat për shtetet si Shqipëria janë burimi kryesor i përfshirjes financiare.
Pra, në kushtet që neve do formalizojmë këto flukse, dhe duhet marë parasysh që një përqindje shumë e konsiderueshme me familje shqiptare jetojnë me këto të ardhura. Duke mundësuar formalizimin e këtyre dhe dërgimin në bank të këtyre transakcione për kategoritë vulnerabër që ne tashmë e kemi me zero komision, kjo e formalizon dhe e përfshin financiarisht. Dhe duhet marë parasysh që duke pasur një llogari dhe duke pasur transakcione të krijojnë një historik. Dhe me gjithë të zhvillime teknologjike që po ndodhin, i krijojnë mundësin bankave dhe jo bankave që të ofrojnë dhe shërbime më të sofistikuar, si që është kredizënja dhe investimet për këto lloj kategorisht, pasi ka një informacion të bazuar në këtë llogarin që përdor ky individ. Pyetja e fundit, zënë Simi, aplikuam më 12 qershor, pak ditë për para. Sa kohë do na duhet të kaloj që të arrim të antarësojmë? Në ndjeni, po jemi të paduruar se shikojmë ka shumë përfitime, sa më shpet, ndoshta aq më mirë, që thotë populli. Si pas planeve tona, e presim që aplikimi jonë të shqyrtohet në shtator, në mbledhje në arshme të EPC-s dhe në varsit të këti rezultati që do kemi, ne ose do duhet të shtojmë marim masa shtes, ose do izgjerojmë në zonën sepa. Duket sigur deri tani gjasat janë tepër pozitive. Me gjitha të, në qoftë se ne do marim okej nga EPC-ja, nuk baron puna këtu. Pra ne duhet kemi bankat të përgatitura që të marim pjesë në tregun e pagesave në zonën SEPA. Dhe si rjedhoj, ne jemi duke punuar dhe me bankat që ato të përgatitet dhe të jeni në ko me të gjithë standarde regulative dhe teknike për të bërë pjesë e SEPA-s. Me qitha të unë them që procesi mund edhe në rrasë në të keshë, mund të zgjasi pak, por të përfundoj pozitivisht. Zonja Semi, ju faleminderit shumë që ishit me ne në Eko Puls sot. Faleminderit për ftesën. Të nderuar teleshikues, ju faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim takimet e arshme.